Haide, haide, Ramazan, nebuzen rat plotima, tie muai de cuar, sa bucura kibashkuar. Haide, haide, Ramazan, nebuzen rat plotima, tie muai de cuar, sa bucura kibashkuar. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا صدق الله العظيم Të dashur vëllezër, hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahu Dhul Gjela. Salate dhe selam edukatorit ton, suprem, pra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësallem, përshëndesim familjen e ti të sinqert, shokët e ti besnik, Paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të gjitha ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Një ashtu e përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorve të xhenetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia, përshëndetja jonë është paqë, selam, pra esselamu aleikum wa rahmetullahi ve berekatuh. Lezët të dashur, ju e dini se Kurani Kerimi nuk ka lënë gjë pa na spjegu. Nuk ka lënë gjë të dobishme e të mos na ketë urdhëru, nuk ka lënë gjë të dëmshme e të mos na ketë ndalu. Pastaj Kurani Kerimi na rrëfen, na tregon për shumë gjëra tjera. Allahu Dhul Gjelal na ka tregu në Kur'an zanafillën e krijimit të gjithësisë, pra të botës, na ka tregu për zanafillën dhe krijimin e njeriut, pra të Hazreti Ademit, e kështu me radhë. Në këtë ajet që prezentoj para jush, Allahu Dhul Gjelal na tregon për rëndësin e emanetit. Dhe emanetin jo ka prezentu qieve dhe tokës, por ato nuk e kanë pranu. E këtu ulemaja kanë diskutu rreth kësaj çështje, se që është fjala për emanet. Disa ulema kanë thonë, emanet është zgjidhja me zgjidh njeriu atë që donë, me qenë i lirë. Pra njeriu është i lirë. Në disa qështje është i lirë, ka të drejtë të zgjidhi. Por në disa qështje nuk ka drejtë të zgjidhje, se nuk është lonë aty të zgjidhje, nuk është lonë aty të zgjidhje. Për shembull, nuk na është lonë neve të zgjidhim kur të vim në këtë botë dhe si ta kemi fizionomi dhe kur të dalim nga kjo botë, a na ka pyet Allahu Dhul Gjelal, na ka kriju kur ka desht aj, na ka formu si që ka desht aj, por na kalon të lirë të besojmë Allahun, na kalon të lirë të adhurojmë Allahun, na kalon të lirë të respektojmë dinin e kështu me radhë. Pra në një ajet tjetër kuranor, Allahu Dhul Gjelal thët, وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَأَهْدِهِمْ رَاُمْ Të shpëtuar jon ato musliman, ato besimtar të cilët emanetet e tyre dhe premtimet e tyre i qënë në vend, i zbatojnë. Pra premton diçka, e qënë në vend. E merë emanet, e runë emanetin. Sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, La imane li men la emanete lehu. Nuk ka iman njeriu që serun emanetin. A nuk është emanet gji? A nuk erun emanetin? Ska edhe imanit bëj me to. Nga se emanetu është prej imanit. Andaj, në një hadith ka thonë,
ajetul munafiki thelathe. Shenjat e hipokritit janë tri. Zoti na rujt, hipokrit, munafik. E para, idha hadethe kedheb, kur flet rejnë. Wa idha waade akhlef, kur premton nuk e qon vend. Wa idha tu'min e khan, kur ti mlihet diçka emanet e trathton. Ky është e komplet munafik. Ki njeri që i ka këto tre veti, është munafik në katër orë. Po që se e ka një prej tyre, është një treta e munafik, e ka një të tretën e një fakit, për shumë dhe rejnë. Ama premtimin e zbaton, emanetin e runa më rejnë. Zotin arrit pra një treta. Me i pas dy, dy të tretat. Me i pas të trija, këto veti, këto veset, këqia, është munafik. Subhanallah. Pra ndaj, vlezër të dashur, emanet jo shumë i rëndësishëm. E tash, vjen pyetja, çka është emanet? Pra, kur flasë, emanetet janë të ndryshme. Emaneti par, numër një është e dini Allahu Dhul Gjelal, besimin që ja kemi dhonë besën Allahu Dhul Gjelal, kur ai i ka kriju shpirta ton dhe ju ka drejtu me këtë fjalë, elestu bi rabbikum, a nuk jo mund zoti juaj, shpirtrat kanë thonë bela, po o zoti e zoti jonë, ja kemi dhonë këtë besë, dhe elhamdulillah vazhdojmë të rrim në këtë besë dhe e besojmë Allahun, por rreth besimit ka punë të cilat janë emanet, nuk është vetëm besimi, besimi ka punë. Andaj kur dalë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem para Allahut Dhul Gjelal në ditën e mahsherit, Allahu Dhul Gjelal pejgamberin do ta pyese. Pejgamberi do t'i drejtohet së pari herë. O pejgamberi, çka bone ti me emanetin, me dinin që ta shpall aty, çka bone? Andaj thot në ajet kuranor, Felenes elen në ledhine ursile i lejhim, velenes elen në lmurselin. Do t'i marë në pyytje edhe pejgamberet edhe popujt. Në pyytje. E qka? Pejgamberit sallallahu alejhi vesellem do t'i thotë qka bone ti me dinin që ty i ta qova, ty i ta shpalla, ty i ta zbrita kurani. Pejgamberit sallallahu alejhi vesellem do thotë, o zot, unë dinin, islamin, komplet, preja se dite që ti e ke kompletu, pra se dite që ti ke thonë, el jo me ekmeltu lekum dinekum, wa etmemtu alejkum ni'meti, wa raditu lekum u l'islam e dina. Ka thonë Allahu Dhul Gjelal, ka ajetet e fundit, i para fundit ajetoshki, të i Kur'anit, që Allahu Dhul Gjelal thëtë, sot e plotsova dinin e juj, e bona tamam, dhe jam i knachur që juve i kom dhonë këtë din. Pra Allahu është i knachur që neve na ka dhonë këtë din. Ne a jemi të knachur që ne e ka falë këtë din. Allahu është i kënaqur që neve na ka falë këtë din, këtë islam. Por ne atëherë duhet të jemi më të kënaqur se nga se na ka falë këtë dhurat, na ka dhonë. Pastaj, do t'i marrën pyetje çdo pejgamber. Çka kanë bërë me dinin? Dhe çdo pejgamber do thotë, o Zot, unë ju kam përcjellur umetin. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, o Zot, unë islamin ja u lash emanet, ja u lash obligim në qafë ashabëve. Jo dini ku shënë ashab, ata që kanë jetu me pejgamberin, jo kalon emanet, ashabve va kalon emanet po, ajde ashab, qka bot ju me dinin që vala pejgamberi juve, trashigimi vala, qka bot? Ja Rabbi, ne komplet ja u kemi dërzu generatës tjetër tabiinve, ja u kemi dërzu, ne e murëm për pejgamberit, ja u dërzuun tjerve, sa që ju e dini një rast o vlezër të dashur, djali Omerit, radiallahu anhu, Abdurrahmani ka gabu dhe ka pi alkohol, me disa tri është mbashtru dhe ka pi alkohol në Egipt. E ka thirë Omerit djalin e vetë edhe ka ardhë. Ka thonë, ti ke pi alkohol? Po, babim kam pi alkohol, po gjezan, dënimin e alkoholit, ma ka thonë Amri ibn al-Asin, nga sa që ka qenë Amri, ka qenë pushtetar, që e ka udheqë Egiptin. Ka thonë, ajta ka dhona, ma këtë rehi? Tha, më rehin mbrenda në zyrë. Ja, dënimi duhet bëhet publik. Dënimi duhet bëhet publik. Ka thonë, ndoshta, Amr ibn al-Asi të kara pak ma në të kalim se gjali e mirit, gjali Omerit, që s'ka hatër në din. Ama, shikjo, Omeri radiallahu anhu thotë, unë duhet të tajap dënimin e pijes të alkoholit ty. Sa është dënimi pijes alkoholit? 80 shtak, 80 shkupi. Edhe thot,
mbahu tash, unë e marrë shtagën, unë të rehi. E di si ka rehë Omeri? Zoti na rujt. Sa që njërëzit që më janë frikë për Omeri. Njoni ka qenë nga të Omeri dhe asë të Omeri ka tesh edhe ati i ka ratë fikt. Pre frikës, Omeri. Mirë po është një karakteristikë ta përmendi për tri tonë, këtu shumë interesant. Qa që i guximshëm dhe qa që i trishtushëm që ka qenë Omeri, e s'ka bo zullum, po qa shtu e ka pasat pamjen edhe emnin. Dhe njëherë ka kalu Omeri radiallahu për rrugës, i ka pa do fëmi tri të lujtë në rrugë. Edhe të gjithë kanik, kure kanë pa Omeri në kanik. Vetëm një nuk ka ikë, kanë detë. Kur vinë Omeri, kur më rrinë, a i po rrinë, midis të rrugës, rrinë. Si ka konë të lujtë me shokët, këtë ikin, a i mbetën. Tha, selam aleikum, aleikum selam. Tha ti, a i po shokët të si ikën, tha pse nuk ikete? Ja mirë el mu'minin, tha une nuk kam bodë një domë që t'iki. Edhe rrugën s'ta kom zonë, rruga e gjonë që e kia, ki ka t'kallush, po, he ciliri, pse t'iki une? Omeri e përqeti këtë gjestë, se kështu i ka deshaj. Tha, ma shallah, tha, ki, ka mu bo diçka, pse? Qëndrim, ha? I rria më tha ju, pse t'iki? Subhanallah, pra ka dalun nga të tjerët. Pse them ketë, se ka nik njërzit pre Omerit. Subhanallah, po, Omeri ka marrë shtagën, edhe i ka mshu birit vet. Kur i ka bërë mbi 70, të më shumë të randa, gjallit vet i ka rojë, jo halkive. Gjallit vet. Kur ka mbërë mbi 70, gjallit ka thëmë, baba, ti a do me mbit mua? Ti a ke vendos me mbita? Ka thënë, jo. Unë nuk kam vendos me të mbit. Unë kam me vendos me të adhonë, gjezoan që të takon me shërion. Po eventualisht që ti vdes nga ki dënim, ti dënimin e lan dhe inshallah shkon në xhenet dhe ti bësh selam pejgamberit alayhis salam se baba jem shariati e çon vend sikur e ke lan. Kjo është emaneti. Po çse ti ndron jetë, shifesh me pejgamberin. Bëni selam pejgamberit, ja Rasulullah. Omeri e çon për vije shariatin sikur e ke lan. Emanet, këtu e kemi fjalën. E ka pranuar emanet dhe emanetin duhet ta çojnë vend. E tash sahabët çka kanë bërë? Ja u kanë lonë tabi inve generatës tjetër. Ato që ka kanë bo, dhe t'i thiri Allahu dhul gjelal hes një kënde, që ka bo t'ju me dini një generat, o zotja për cilëm generatës tjetër. Generat pas generate, brez pas brezi, dhe t'na vira dhe neve. Hajde hes një kënde. E pranut dini një prej babave, prej gjyshave, e pranut po. E ju që ka bo t'me to? Po, o zot, baba e më ditet ledzoj e kuran, po une kuronin e qovat të gjaminja. A kështu e kerujt i emanetina? Ha? Baba jep të zekjata, ma ne mandej u bom kalabëllëk e kështu sëne, dhe kështu e ki një rujt e manetin. Subhanallah, pranë pikat shkurta. Allahu Gjellar thot, do t'i marrë në pyetje pejgamberit edhe umetit. Dhe çdo pejgamber do t'a pyese para umetit vetë. Shka ke boti me emanetin që o zot ku janë, unë e kam boti imen, jo këm lonë emanet këtyre. Pra emaneti parë qenka, dini Allahu Gjellar. Pra në din, kur themi din, qka ka në din? Pra, është besimi, është namazi emanet, është agjerimi emanet, është zekjati, është haxhi, është pasuria emanet. Se pasuria nuk është e itja dhe imja, pasuria është e Zotit, është e Allahut, por neve na kalon në roje. Jepni nga ajo që juve ju kombo më këmbës, ju dhe të aruni, por nuk është e juja, e gjithë pasunia është e Zotit. Pra, qka keni bo ju me pasunin e juaj, dhe ajo është pjesë e emanetit. Pastaj emanet është e vladi. Emanet është e vladi. A e ke eduku? A e ke shkollu? A e ke ushqe pre halalit? A i ke qu obligimet tua në vendaj e vladit? Sa e vlad e sa e vlad do të ankohen të Allahu dhul gjelal ndaj prinderve të tyre se i kanë lonë mbasdore, s'kanë pas vakt meren me fëmijit e tyre. Pastaj emanet është bashkëshortja. Emanet që në prindet, kur ato plaken ti e i fuqishëm. Emanet është haki kujshis. Emanet e ke sa të dush. Pra, gjithë të emanete, të gjitha duhet të qojnë në vend që nuk janë të vështira. Të nuk është problem të të qojnë në vend, por me rëndësi është që të ruhen emanetet o vlezër të dashur, se për ndryshe, që ka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la imane limen la emane te lehu. Nuk ka iman, nuk ka besu njeriu i cili nuk kujdeset për emaneti, nuk e ruhen emaneti. Emanet është posti,
detyra që të shdhon. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëru, ka thënë se tahrusune alel imara wa hiya nadametun yawm al-qiyamah. Do të keni qef, ju të keni post. Sa do që tjetë post, i vogël, i madh, nuk është me rëndësi. Post është edhe i zoti shtëpis, i përgjegjës për familjen tënde. Pra, çdo njëri që ka pas një përgjegjësi me një punë, sa do që tjetë e vogël, me një detyrë, ai duhet ta dije se e ka emanet. Ju e shifni, ne jemi dëshmitar. Shkon në për administrat, në për spitale, në ambulant, në për pagesa, kur shkon, shko shife. Presën njërzit me rend, presin, në punë si nuk është aty. Po dhe nuk është. Ku është be? Në pauzë. Po mirë, sa është kjo pauzë e këtine? Ndukët se më shumë pauzë se punë. Ka ndalë me pi kafe, ka ndalë me pi cigare, e ka thirë njoni, ka hinje qitre në maton. Do me thonë, nuk ka besushmëri, nuk ka frikë, nuk ka përgjegjësi ndaj punës që e ka marrë. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ajo dhe tjese pishmanlëk mjerim në ditën e kiametit. Subhanallah. Andaj ka thonë, nga ata që do të hinën, hien arshialas, se kjo nuk është vetëm aspektin negativ në tash ta marim, po, duhet me marrë edhe aspektin pozitiv. Ka thonë, në hien arshialas, që do të futen atë ditë 7 grupe, grupa e parë cila do të jetë përgjegjësit e drejtë. Përgjegjësi i drejtë. Ai cili e ka marrë përgjegjësi një punë dhe e ka bërë me sinqeritet, e ka bërë me seriozitet, e ka bërë me drejtësi, prandaj ai do të kesë hije, do të kesë hise në hijen arshialas. Imamun adil, imami i drejtë. E imam ne nuk i thojmë vetëm imamit xhamis. Prandaj në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nga ata të cilët do të ndizë zjarri xhehenemit së pari herë, nga ata që do të ndizë zjarri xhehenemit, jon grupa e njerëzive rregullun emme kaumun wa hum lahu karihun. Njeriu që i ka prirë një shoqërie, por ato s'kan qenë të kënaqur. Njeriu që i ka prirë një shoqërie, një xhamati, edhe imami është përgjegjës. Nëse një njeri bëhet imam me dhunë, me forcë, xhamati nuk janë të kënaqur, nuk e duan, ai spyt kërkon, vazhdon me imamllokun e tij, por njerëzit nuk janë rahat. Nuk e duan, me qatë loj imami dëndizet zjarë i gjehnemi. Po, vëhum lehu kari hun, ata nuk e dojnë. Prej të imami mihrapit, deri të imami shalterit, deri të imami ministris, deri të kryetari shtetit, imam ka pas përgjithsi, nëse ka konë prej të mirëve, ka hise nën hijen e arshialas. Nëse ka qenë prej zullum qarve, me to dëndizet zjarë i gjehnemi. Ta shgjithë, Allah. A të dhonë mundësia? Po, ke mundësi të jesh i pari në hijen arshialas. Ke mundësi të jesh i pari në xhehenem. Zgjedhë begeniste, më thënë. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me hadith ka thonë, o Zot, kush ka marrë një detyrë, një vazife, një obligim nga shoqëria e vetë, nga umeti im, nëse sillet mirë, boja mirë ati, ndihmoj. Nëse sillet keq, o Zot, do më thonë hakmeru. është kërsnu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndaj njerëzve të cilët nuk janë të përgjegjshëm në detyrën e tyre. Prandaj muslimani ka përgjegjësi. Muslimani kudo që të lëviz e din se ka përgjegjësi. Ndash në tjetë ajo në fe, ndash në tjetë ajo në administrat, ndash në tjetë ajo në mjekësi, ndash në tjetë në ekonomi, ndash në tjetë kudo që të jetë. A ke përgjegjësi mbi dikant, dije se përgjegjësia është e rënd. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lidhe me emanetin. Me shumë hadithe ka si hariqu dhe me shumë hadithe ka të regë vëretje. Sa që njeriu që nuk e ru në manetin, dopti ka punët me imanin. Andaj ka shku një njeri të Omeri, radiallahu anhu, edhe për një pun, ka thonë, a ki dëshmitar? Ka thonë, po, cilin e ke filanin, e kam dëshmitar që më njef miraj. Edhe ka shku e ka marë. Kur ka arë dëshmitari, Omeri, radiallahu anhu, ka thonë, e njefti këtë njeri? Ka thonë, po. Ka thonë, e ki kujshi? Numër një. Kujshia, të njef mirë. Sa njërës njifën të mirë jashtë, me shku me i pitë kujshi, të vira. Sa njërës njifën të mirë jashtë, me i pitë gruën e ti, hakaret. Me i pitë fmitë e ti, zbanë, së është në regu. A më jashtë, kamuflash.
Tha Omeri radiallahu anhu, ti e njëf këto, tha po, a e ki ku ishi, tha jo. A ke marrë do një rrug të larg, rrug të larg e uthtu me to, e gjatë rrugës njifet njeri, njifet njeri u gjatë udhës, është pak ma i lirë, ka probleme, vështirësi, si dhe sjellet, kur dhe haje, si dhe paracitet me shokun, kur dhe pije, kur dhe pushoje, kur dhe, më thonë, në rrugë, në uthtime sipër, njifet njeri u. Tha jo, s'ka më uthtu me to. Tha, i ke dhonë dhe njëherë dhe një emanet të çmushëm të i këti në besim, në emanet. Ja ke lonë dhe njëse emanet. Edhe, kur ka ardhë momenti, ka qenë besnik, tha jo, së më ka ndodhë. Atëherë, tha, shko se te se njifke. Pika e njifti, ko ishi se ki, uthtim me të skebon, emanet gjonë si ke lonë, pika e njifti, tha Omeri, ndoshta e ke pa në gjami të u falë edhe të u luhatë, më thonë, është falë. Shqyqo që ka do të thotë Omeri me këtë. Nuk mjafton njeri vetëm në gjami me e njoftë, se në gjami jemi këtë e vlija. Në gjami a shahet dikush? Elhamdullat që së shahemi në gjami. Po, në gjami a vjedh dikush? Në gjami a bon gibet dikush? Në gjami, tamam, nuk vlejnë, e di pse? Se në gjami jënë kretë mirë. E di si thojnë gjëmatin në thojnë orë, mësë e shqyqet tash, se ki me ty si dhe të me latje, pa pitom mu. Pra, me hoxhën, me haxhin, në gjami, krejt, me fjet, me flet, fluturojnë. Andaj ka thonë Omeri, ti ndoshti e ke pa në gjami, tha poja e mire lë muminin, e njof prej në gjami, tha nuk ban. Tha prej në gjami e njof, nuk vleje. Muslimani është muslimani edhe jashtë gjamis, o vlajdasho. Muslimani agjeron edhe kur sësht Ramazan, agjeron edhe kur së agjeron. Që do në thotë? Agjeron edhe kur së agjeron. Po shumë, ju e dini, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ti kur i agjerushëm, dikush të ofendon, të thotë diçka, ti çka duhet t'i thuash? Allahumma inni sa'im. Çka do të thotë me këtë? Ti më ofendon, po unë nuk ta kthej, se unë jam ninushëm. Pra gjithmonë duhet të jesh ninushëm, jo vetëm në Ramazan. Nga fjalët është fjalë, nga fjalët gjithmonë të jesh me Ramazan. Se ka gabu njeriu, të shajti dhe gaboj. Thuaj Allahut të falë të vla, Allahu të falë të gabimin, po mos pritë se unë e dhe të shajti, se unë nuk ditë shaj, në fjallorin tim nuk ka sharje, ti më ofendove, po unë nuk të aktheje, unë e thomë Allahu të dhëzoft, Allahu të falë të gjunahin, ju e dini ka kalu një ri, ka gjamije, ka pa imam Shafiun, duke marë abdes, dhe ka thonë, o imam, o Shafi, o ti që të thojnë hoqë, po më bolë me mojnë rejnë të njërzit, ej, imam, tha bolë mojnë rejnë të njërzit. Ne kur postojmë diçka ose në për ligjërata një një shkru në koment, boli rejnë të gjemati. Po dhe, është e qëka të bëjë unë e t'i ktheja ti, t'i thomë, jo, nuk e kam rejt, t'i ke rejt. Ta më mle, një një mu vu deho që këti duesh me i bo një koment, qif shka ka thonë? Po mirë, unë e jom aja, pa, a jom unë e unë. Unë e jom unë, ajo është ajë. Kullo një në fikumim ma indë, gjdo një një e pre asaj që ka. A i ka ofendimin, në nëshmimin, unë e ka elhamdullat, kom fjalë të mira dhe ti. Unë edhe ti edhe ju, duhet jemi këta. Pra ndaj, imam Shafiu, kur e ndëgjë djaloshin, kështu me këto fjalë të rënda, nuk e qortoj, nuk e mallkoj, nuk e sulmoj. I ngriti duar, thë, o Zot, nëse unë jam qashtu si thot aj, më falë, o Zot. Nëse unë jam, do më thonë, variant, që s'ka të bojnë hiq me to, po edhe, nëse unë jam ashtu si thotaj, o Zotë mi falë gjunahet mu, po nëse unë jam nuk jam ashtu, pa aj më ngarkon falja ati, që njoni duhet më falë, ja unë, ja aj, nëse jam unë tamam, nëse jam unë qashtu aj e paska tamam, po falëm mu o Zotë, po falë edhe, djaloshi kur i dëgjoj këtë fjalë, tha më falë, më më tha, gabova, a bënd të më mësësht marë abdes se kur njëherë se më falë, njëri që s'kish hi në gjami, s'kish rohën sejgjde, tha po, hec këtë, e mësoj, mori abdes, edhe falën namazin zbashku, dha ju bo një gjemat i vazhdushëm i regull të imam Shafiu. Me këtë fjarë, Zoti tha, nëse unë jam gabim, Zoti më falë, nëse ti gabon, o Zot falja gabimi. Pra, o vlezër të dashur, njëri ju dhëtë jetë gjithmonë, thamë, si kur është në gjami, dhe gjithmonë si kur është agjerushëm. Edhe emanetin duhet kjetë kujdes të qënë vend. Dhe se një njeri i paska marë borç dikujt me afat saktu,
I ka marë borç, ka thonë, kur e kthen borçin ti vla? Tha, unë e borçin ta kthej filon date, filon dite. Jo si këto njërzit tonë, tash marin borçin dhe shnoshma, edhe tash njërzit janë frikë, shkon dikush me të vërtet ka nevoj, edhe e ka ndërment me kthi borçin, i shkon diku i trokit nderë, mirë pa ato e ka kafshu shumë gjartë një përpara, i ka gjek tombli, e thot, kush mund t'i besoj, edhe ai qetir kur erë të shkëshom, thonte. Ha? Edhe ai qetir me fjallët mire shumë mbashtroj ma se në gjenjsh ma, edhe telefonat i ndrojnë, do mbitën t'i ndru telefonat, përdi. Pse, ka vjen kjo? Kjo vjen ka humbja emanetit, andaj njeriu, ja dha fjallën, me filon date, unë t'i pare t'i kthej. Mirë po ka pas një liqenjë, bukur atje, për ta kalu liqenin, për dal, për çku te ai që ja ka marë borgjin, shkon mëngjes, s'ka anije, ka ndodhë diçka, s'ka anije, prit, s'ka, bohet akshan. Kur bohet akshan, ki thot, o zot, po une u korita, arsia, është te zoti, te Allahu është arsia kjo, amë te njeriu, o vlazëm, dhe njerë njerëzit tonë thënë, abe me zot, e para ne me zotin dhëtë jemi mirë, po mos ta nashkallojmë çështjen edhe me njerëzit. Se njerëzit, disa njerëz nuk e njohën Islamin, po e njohën muslimanin. Ai nëpërmes teje e shef Islamin. Prandaj ne duhet të sillemi mirë. Ti mund të kesh arsye te Allahu dhul xhelal. Ama ke kujdes mos i futish njerëzit në dyshim. Andaj ka thonë sallallahu alejhi wasallam, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakifanna mawaqifat tuham." Kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit mos vihet në pozitat në rastet të dyshimta, mos e bjen veten në dyshim, të dyshojnë njerëzit. Për shembull, njëri ka thonë do të pres filon vendi, ti sonja prishje fin kube, te filon kafja, ajo kafja ka dhe alkol. Edhe ti shkosh të hungjesh, o vëlla, ma bëj Allah, po unë sërvi vetë hungjem atë se kur të më shofin njerëz, a e pa haxhin? A po ku ishte hungjë? Edhe ishti njerëzit në gjuna, po dhe, që mos ishti njerëzit në gjuna, duhet t'i rish haramit lartë, lartë të rishë, mos bësh problem. Njeriu, në fjalë, priti, deri sa u ba akshom, s'ka anije, o zotë, tha unë fjallën, ja dhash njeriu, e gjeti një dras, e gropoj drasën, i futi paret në dras, i mbështjeli mirë, e shkujti bismillah të vekeltu ala Allah. Edhe hudhi drasën në liqej, në uje, hudhi. Tha të vekel Allah. Po që se imrin, mirë. Po që se nuk imrin, une para zotit e bona timen. Njeri u ka dalë atje pret anijet, vijem, mi për s'ka anije, a i pret, a gjë ki pret ka anije. Edhe kur shef kitu ne të prit që po, një drasë po në tonë. Një drasë po në tonë dalgët, po e hudhin. Drasa begjes, edhe shef këtu, subhanallah, kur vin drasat? Ati, afrohet, kje nga drasu, kur e shef pak si e qudichme, e lidhet e mështjelët, kur e zgjidhe, kur e shef paret mrenda. O vlaj dashur, nuk pati anije, unë emanetin desha ta qenë vend, e lash në dorët zotit, emanetin e lash në dorët zotit. Po të donë zotit, po të donë, emanetit të vjen ti, kur e mere që e lele zonë, thotë, elhamdulillah, mirë po nuk e la me kaqë. Nuk e lasë, nuk ishte i sigur. Një ditë tjetër të njëjtë shumë të parave, e merë me vete, edhe delën atje, vjen anija, hipën, shkon të njerëju. Kur e shë, o, vla, mirë se ke ardhë, se shtej borgjën e ka marë, po, thot, po be vla, thot, erda të tabi borgjën, thot, ha, borgjën e ka marë. Tha, një me e ke marë, thot, po, para la, e kështë fut në dras, e kështë shkrujt, bismillat të vekeltu ala Allah, o, zot, ket, thot, po, vala, elhamdulillah, pas kanë mri. Pra, Allahu dhul gjelal bën mrekulli. E tash, ato që janë largë gjamis, në koment kanë me shkrujt. A, më i knaqët gjematin me palavra. Pa, be? Po, dhe, po, për shumë njeri këto. Pa, a di pse, njeri ju që është largë dinit, o vlezër të dashur, njeri ju që është largë fejes, a nuk është në gjendje të beson, cilën, fjallën e Allahu dhul gjelal, i dha e ra dhe shej e në enjeku le lehu, kon, fejeku. A nuk e kupton, nuk e kupton fuqinë Allahu dhul gjelal. Aj, është larka saj. Andaj më patë thonë, herë këshë godë të bisedu, disa tri, rreth miragjit. Oshtë ngrit pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, qaqë nalë pa satelit, pa aeroplan, dhe më thonë ma to, me logikon tonë. Ne i mati mësendet, me logikon tonë, jo me fuqina Allahu dhul gjelal. Edhe kur hina, unë, selamu alejkum, ku e keni muhabetin, thahur,
Tha vallai kemi të mirar, që tha mu unë, tha nuk besoj drejt, ka duhet tha unë nuk besoj që pejgamberit kishte shku, tha nalt, a gjen qil. Tha shë edhe unë nuk besoj. Elhamdullat, tha që e be vla. A u bo të rahase, u bo ki qefaj. Ato qire të hunxën kryjet, a i qka në ap, hoxha. Nuk besoj ka hoxha mirajin, në stak firulla hoxha, tha njoni. Tha shka da sabër të ishte, mos nga retaj. Po vla, tha shë edhe unë nuk besoj që pejgamberi ka shku. A mu unë besoj diçka tjetër, tha ha, se pejgamberi ne ka qu. Pejgamberin e ka ngrit Allahu Dhul Gjelal. E kur ashtë në pyqe, fuqia Allahu, të nuk ka diskutim. Ti mos i matë gjërat me fuqin tënde dhe time, njërzore. Kur ashtë në pyqe feja, kur ashtë në pyqe ajeti, kur ashtë në pyqe hadithi, ti leja Allahu Dhul Gjelal, o vlajdashur, fuqia ti e ban ata. Prandaj, disa njerëzive me të vërtet nuk ju mbushet mendja. Ja, a ju mbushet mendja disa njerëzive që muslimant, kur kanë ardhë, të kalojnë digjlen, lumin digjel, i cili ishte me ujë 6 metri i thellë në atë kohë, vjen komandanti, anije nuk ka, duhet me dalë në tonë, duke fjetur kish pa ëndër. Kish pa ëndër, Amr ibn al-As se e ka kalu lumin Dijle me kuaj, të hesën me kuaj. Ëndër e ka pa. Edhe kur e ka pa që s'ka rrugë dalje tjetër, ka thonë subhanallah. Po ja, e provojmë, vëlla. E provojmë. Njëri duhet t'i provoj forcat. Duhet ta provoj, jo talonin, nuk bëhet kjo edhe ne alop, edhe alop pa fillu e kemi gjuku me zbahet. Edhe nuk e kemi provu, nuk bëhet të hoqë. Po kjo, a e ke provu, Allah? Jo se kam provu. Jo dini rastin Ebu Hanifja, rahimahullah, kur ka hinë burg. Kur ka orë dite gjuma, është pastru, është vesh, ka marë abdes, po do me shku në gjami. Kur vinë të dera, a i roja, thot, ku shkon? Thot, gjuma në ta falim, qëfar gjuma e mërë, thot, i burgosër, hec prap. Nuk then një dishu plaka, një shkel imamit të ndërua. Subhanallah, jënë nënshmu njërzit, o vlezër, kanë ndëru për këtë din. Edhe këthen imami, u vanu, ma, edhe këthen. Gjumon tjetër për sëri, e njojnë të ndodhi. Gjumon tjetër për sëri, e njojnë të ndodhi, e lajmru në taj shefi të kryesori, a be thënë kitë për gjumon e për hanë qitë, e kësë mervesh. Kështu kujtë njërzit, o vlezër të dashu. E thirja i kryesori, tha, qka puna? Tha, valla, tha, une do të mundohem për shdo të gjumon. Tha, pa tje e shef, tha, se nuk të lirojnë. Une do të dalë se Allahu Dhul Gjelal mundet me më thonë, bashkë qatë gjumon që i shkove kanë kodë të të liru. Bashkë qatë herë kur ti e la e mos po banë, e kom provu hoqë 100 herë. A di shka dush me bo ti? 101 dush me bo. Se ndoshta të njim bas 100-it, që ati është suksesi. Pra dush me provu gjithmonë, o vlajdashur. Edhe atëherë kur thashtu, imam Azami tha jo, unë tha sa të jem në burg, për shdo të gjumaj e do dalë këtu. Tha po do hajsh qitek, tha së është problem jaj, a me ato do mirë një vesht ju me Zotin, tha e nuk është puna eme. E imja është une të aprovoj të shkoj të falit gjumaj. Tha po nuk kanë me të lëshu. Tha ne të musë më lëshojnë, tha unë, tha po pse ti e bën kështu? Tha e bëj kështu se atë gjumon që nuk do dalë unë, Allahu Dhul Gjelal, thot e filon gjumon ti, pse nuk shkove, o Zot, po nuk më lishin, qatë gjumon kanë mujt me të lëshu. Qatë gjumon kanë mujt me të lëshu me falë gjumon, po ti s'ke shku, kjo është vetëm shajembl, kjo nuk është vetë për gjumon, tash, për gjdo punë tonën, të miran, të mundohesh, 101, a më qehur të i thonë, herë në gjami 101, po i bonë 101, su bonë, 102 ishën duhet të aprovesh. Nuk dihet cila është ajo e suksesit. Andaj vlezër të dashur, njeriu i hudhi paret në det, paret i mrita. Muslimant, bismillah në skajt lumit erdhen, bismillah të vekelna ala Allah, la haule ve la kuvete illa billah, Allahu Ekber, bismillah, me kuaj e kalun lumin, dolen në tonë. Kër i panë Bizantinasit, subhajon njërëzja që kajmë, me shka kanë dolë, kër i panë kuajt ujë, lagë, thamë për këto në ujë pas kanë hi me kuajt, hiqë se këto konë në budalë. Po dhe, jel shumë, në kështu. Pra, e kemi fjallën të emaneti, o vlezër të dashur, emanetet jënë shumë. Emanetet jënë shumë, nuk do në thotë se me kaqë, qëto që i përmendëm, por, e para pra të kemi kujdes. Emanetin kryesor, këtë din të Allahut bekuar që Zotin e kalon emanet. Do të na pyse, do të na pyse për namazin që ka kemi bon. Do të na pyse për Kuranin, që ka kemi bon. Do të na pyse për agjerimin, për zëqatin, për haqin. Do të na pyse për prindet, do të na pyse për fqiun, do të na pyse për fukaran, do të na pyse për emanetion, të gjitha, po nëse diçka të shdonë një pozicion, sa do që është i vogël, ke kujdes,
se pozicioni posti mund të jese shumë i vogël, ama përgjegjësinë ka shumë të madhe, zavallin e ka shumë të rëndë, nëse nuk je i kujdesshëm. Pra ne duhet të jemi të kujdesshëm në punët e hajrit, në punët e mira, emanet e kemi shëndetin që Zoti na ka dhonë, emanet e kije. Allahu ta ka dhonë shëndetin. Pse merë shëndetin në përkamp? Pse merë shëndetin në përkamp? Me pagjumësi, me ndetë me në kafe, me lodhjet e tepruar, me duhan që banë dam, trunin e ke emanet të shtrejnët, elhamdulillah, jemi të shpëtum nga jo, pra alkoholi, e qka bon, i banë dam trunit, Allahu për qatë e ka bo haram, mëse domto trunin tonë, mëse domto shëndetin tonë, mëse domto psikikën tonë, pse është sabri, pse është durimi, pse është kretë, kretë të jonë, për me rujt emanetin e shenjt, emaneti shenjt pra është, këtë të lidhen në fund të dini Allahu Dhujalal, të islami të cilin Allahu na e ka dhuru, elhamdulillah, që Allahu na ka udhëzu në këtë din, o vëllezër të dashur, dhe themi shumë herë, dhe çdo herë duhet të themi se dhurata më e madhe, dhurata më e vlefshme, dhurata më e shtrenjtë, që ja jep Allahu Dhujalal njeriut, posë të gjithatin e të mirave, është islami. Nëse islami i mungon, mos të tjesë e lakmi. O, mos të tjesë e lakmi, se Zoti ju ka dhonë bre që ti në shumë bre, e qka ju ka dhonë bre, kur gjonës ju ka dhonë, a i mungon dini dikujt, a ishë fukaraja i mjerushëm. Ato duhet me vajtu, me argat. Subhanallah. A ta ka dhonë dinin Allahu Dhujalal, ta ka dhonë familjen, ta ka dhonë shëndetin, ti ka dhonë këtët mira, dhja shikirin Allahu Dhujalal, se pejgamberi sallallahu se më ka thonë, kur ngrihet njeriu në mëngjes, ngrihet mëngjes, i shëndosh në trupin e ti, rahat në familjen e ti, edhe ka ushqimin asaj dite, në qadin shqiqirin Allahut. I shëndosh një, elhamdulloh, Zotë jë mëngrit, rahat u ngrita, pa problem. A disa njërës kanë ra dhe si janë ngrit, ose janë ngrit të sëmur, ose ka dol agimi sabahut, i ka gjithë paralizum, e ty të ka gjithë shëndosh e rahat, ja shqyqirin Allahu, një meti mathësh, pastaj rahat në familje, elhamdulillah, a je rahat në familje, e treta, e ka ushqimin asaj dite, e që këtu pak do njëri së të njërë, a be pak be vesh për sot, e njësër qka do bënë, a e ki për sot, si ti e shëndosh, edhe rahat, risku në njësërës, mos e baj gaj, se pejgamberi sallallahu, se më ka thonë, ju mbështet një Allahut, ngrihen mëngjes, fluturën të unda, të uritura, kthehen mandej të ngopura. Kthehen të ngopura, më shif, ngrihen mëngjes. E ti duhet të ngrihesh mëngjes, se si të flenjsh deri në dhajet, nuk ka risk. Ja, si të flenjsh deri në dhajet, s'ka bereqet. Buri ke umeti fi bukuri ha. Allahu e ka beku këtë umet me të ngritme në mëngjes. Pra dhe ka thonë, kush ngrihet në mëngjes, i shëndosh, rahat, dhe ka ushtimin asaj dite. Pra kjo të mira që ti ka dhonë Allahut Dhujalal, dhja shikirin Allahut, mosua në ko, thuj falem dhejre, elhamdulillah o Zot, Allahu ka me tishtu të mirat, vle in shekertum le ezidennekum, wa in kefertum in adhabi le shedit. Thotë Allahut Dhujalal, nëse ja dini shikirin Allahut, nëse ja dini shikirin, ka me ja ushtu. Dhja shikirin Allah, qasajt mire, qasajt paktës, thuj elhamdulillah, mësua gojnë të thush elhamdulillah, mos i bani hizmet, mos i shërbejmë një fjale që është bo e bolshme në përguhat tona, e kemi ndru në vend fjales elhamdulillah, e kemi ndru me një qeter. E di cila është ajo? Kriza hoq. Po dhe, në vend të thote elhamdulillah, kriz. Për shfar kriz e ki? Ku e pa ati atë krizën? Në televizi. Për shfar televizi e ki e? Kolor. Televizi. Ku e pa atë krizën me? Lajmet i pashtë në mobil, në hotel i pashtë. Pa kësa i thonë kriza. Subhanallah, thuj bre elhamdulillah, dhja shikirin Allahut Dhujalal, se edhe të diturit shikirin Allahut, edhe ajo është emanet, që a dhjim shikirin Allahut Dhujalal për këtë të mira, pra vlezet të dashur, edhe njëherë, pasi që Allahut Dhujalal në ka zgjedh, në ka bo pjestar të këti dini, këtë din në kalon emanet, Allahut në mundsof që emanetin vend të qërë. Allahut në ka dhon shëndet, në ka dhon trun, në ka dhon të mira, emanet është që t'i ruim këta dhe që dim shqiqirin Allahut Dhujalal. Allahut Dhujalal në ka dhonë familje. Dhe që dim shqiqirin Allahut Dhujalal dhe t'a ruim emanetit. Emanetit që në të panumër ta,
Allahu na bof prej atyre që emanetet ti qëjmë në vend dhe premtimin Allahu ta meritojmë, pra premtimi Allahu të gjeneti, Allahu në gjenet, gjeneti nasip në bëmë. Lusim Allahu në Gjellal neve dhe familjet tona që mundohemi t'i bëjmë hizmet këti muajt, ibadetin të na pranon. To ditë që na kanë kalu, inshallah kabul në i kabon, ato që na kanë mbet, inshallah Zotin na mundson që edhe ma shumë të bëjmë ibadet. Lusim Allahu në Gjellal rinin tonë në islam të udhzon, lejve tonë të jepjet të lumëtër dhe shëndet të plot, të varfurit tonë, Allahu t'i pasuron, të sëmurit tonë t'i shëron, të burgosirit tonë t'i liron, mbarë muslimanve t'ju ndihmon, zullum qarët me zvete t'i shkatron. Neve nga azapi gjehnemi të nashpëton, në gjennetul firdaus të nabashkon. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.